është kthyer debati për veteranë, për numrin e tyre, sepse ka pasur një sistem të kryeministrit Kurti që nuk ka më shumë se 20.000, që lista duhet të rishikuar. Por kanë një kërcënim publik të ish-kryeministrit Haradinaj, të kryetarit të AK-s, që do të nxjerrë njerëzit në rrugë, që do t'i hyjnë zotit Kurti në qeveri nëse provon t'i prek veteranët e luftës. Shiko, prej momentit kur është formuar qeveria, unë kam parë një gjuhë të tillë të kryeministrit Haradinaj. Me thënë drejtën, nuk besoj që kjo është arsyeja kryesore. As ligji pakave, as çështja listave veteranëve, nuk janë arsyet kryesore se pse ai ka një diskutim dhe një gjuhë të tillë. Mendoj që problemet janë me reformat e thella që qeveria jonë po i bën, qoftë reformat në drejtësi, qoftë edhe në luftën ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit. Ka frikë, cili... zotë Haradinaj, nga këto reformë? Unë vetëm mund të konsideroj që këto arsyet nuk janë. Do të thonë, ky është fals. Do të thonë, këto që ka ai i deklaron janë fals, sepse arsyet kryesore të tij janë diku tjetër, e ndoshta për shkak të tyre po shpërfaq diçka tjetër. Mirë po, unë nuk mund t'i përgjigjem një personi i cili gjatë kohë sa ka qenë kryeministër na ka tregu se çka don të bëj. Vendimi i parë i tij është mi arrit pagën vetës. E vendimi i parë i qeverisë tonë në qeverinë Kurti është mi ul pagat vetës. Kjo flet më shumë se gjithçka tjetër. Nuk keni frikë nga një mësymje e zotë Haradinaj me njerëzit në qeveri? Jo, nuk keni frikë.